Po, e kam lloja kot vogël, ti ushtash ti. Po, e kam çefun në Iran, pak. E ke çef, kështu po pëlqen zëv kish kollin. A të pëlqen si femën? Po për shtatën pak jena një çfarë se bota. A mot ti ke hyrë pa tjetër ashtu? Ka një tjetër edhe unë kam marrë planetë tjetër. Ky ka hyrë duon për dhe zëdo vogël. Po, të kthej unë pak. Po, cica kove të fundit shumë. Por na? Cica. Na skem, unë edhe me hangër s'moj se kështu. Mjanizme hangër të një trosh në shumë.